Parlamentul Shqiptar ka qenë një mbështetës i fort i Asambles Parlamentare të NATO-s për të inkurajuar qeverit e shteteve antare për të dhënë më shumë shpenzime për mbrojtje dhe për të përmbushur premtimet financiare që ne kemi ndërmarrë për bashkëpunimin e solidaritetin transatlantik. Shqipëria mbetet e angazhuar për të gjitha operacionet ndërkombëtare të NATO-s dhe do të vazhdojë që me Asamblen Parlamentare të inkurajoj zgjerimin, dialogun, në kuptimin dhe partneritetin me ato kombe që dëshirojnë të bashkëpunojnë me ne nga afër. Ne jemi krenar për këtë punë të asambles dhe rolit të rëndësishëm të këtyre vlerave, pra demokratike dhe parimesh të rëndësishme. Antarësimi NATO, që ishte faktikisht dhe një lloj largimi i kufirit në ne, ka qenë një Big Bang historik, i cili ka përcaktuar përfundimisht një të ardhme të re për popullin shqiptar, duke hapur një mundësi të jashtëzakonshme për ndërtuar prosperitetin në kushte krejtësisht të ndryshme dhe qëndrueshmërisht të favorshme. Nëse Bosnia e Hercegovina dhe Maqedonia duhet që heterogjenitetin etnik, kulturor apo fetar të tyre ta shndrojnë në motorin e integrimit euroatlantik, Kosova duhet shndrojë homogjenitetin e saj në një faktor integrimi euroatlantik. Këtë e them sepse për fat keq ende ka aktor të veçantë të skemës evropiane që konsiderojnë homogjenitetin e Kosovës si një problem vetë. Këto qasje bëjnë që shteti më i ri i Evropës ende përpiqet që thjesht të njihet nga disa vende europiane e drejta për të ekzistuar apo për të integruar duke u njohur dhe duke u pranuar. Ndërkohë që është pikpamja jonë shumë e qëndrueshme se koha që jetojmë na vë gjithëve përballë sfidash të reja në përmas dhe në rrezik përballë cilave shumë prej mekanizmave tradicional që kanë imponuar këtë marrëdhënie krejtësisht kushtzuese për Kosovën duhen në pas në emër të stabilitetit dhe të sigurisë të gjithë secilit dhe të gjithës bashkë.